السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot do të flas për sahabët në bazë të shumë fjalimeve të mëparshme, pra për sahabët e betejës së Bedrit. Sahabi i parë që do të flas sot është Hazrat Qatada bin Nu'man Ansari. Ai vinte nga familja Banu Zafar e fisit Khazraj të Ansarve. Babai i tij ishte Nu'man bin Zaidi, ndërsa nëna Unaysa binti Qaisi. Nofka e Qatadës përmendet edhe Abu Amr, edhe Abu Umar dhe gjithashtu edhe Abdullah. Hazrat Qatada ishte vëllai nga nëna i Abu Said Khudriut. Hazrat Qatada ishte njëri prej 70 sahabëve të Ansarve që morën pjesë në Bejtin Aqba. Megjithatë, sipas Allama Ibn Ishaqut, ai shkruan që ndër këta 70 sahab, Hazrat Qatada nuk merrte pjesë, ose ai nuk e përmendi emrin e tij. Hazrat Qatada ishte njëri prej shigjetarëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë Bedrin, Uhudin dhe Hendekun. Në betejën e Uhudit, Qatada u plagos nga një shigjet në sy, e cila i nxori kokordhokun e syrit. Ai erdhi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, mua më doli kokordhoku i syrit dhe unë e dua shumë gruan time. Në qoftë se ajo do të më shikojë në këtë gjendje, kam frikë se do të filloj të më urrej." Rëfimtari thot se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e mori, pra me dorën e tij e rivendosi kokordhokun e syrit dhe atij i erdhi pamja. Dhe deri në pleqëri, pikrisht ky sy ishte më i mprehti, pra edhe u shërua. Dhe në një rrëfim tjetër përmendet që profeti sallallahu alaihi wasallam e lyje syrin me pështymen e tij dhe ai u shërua. Po ka edhe një rrëfim tjetër që tregon vetë Hazrat Qatada. Ai thot që kur dikush i kishte dhuruar profetit sallallahu alaihi wasallam një hark dhe pra hark shigjetash, edhe ai ma dha mua që unë ta përdorja në betejën e Uhudit, dhe unë qëndroja
përpara profetit sallallahu alaihi wasallam, duke mbrojtur atë, duke mbrojtur fytyrën e tij, dhe ndërkohë gjatë sulmeve nga armiku, harku i saj u thye dhe unë përsëri qëndrova atje, edhe sa herë që vinte ndonjë shigjet, unë e mbroja profetin sallallahu alaihi wasallam përmes kokës dhe fytyrës sime. Unë nuk isha më asnjë shigjet që të aqelloja armikun, por rria me trupin tim përpara që të isha si mburoje për profetin sallallahu alaihi wasallam. Ndërkohë erdhi një shtiz edhe më qelloi në sy dhe më doli kokërdhoku i syrit deri në faqe. Unë e mora me dorën time dhe pasi u shprenda armiku, ju afrova profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ja tregova gjendjen time. Profetit i filluan t'i lotonin syt duke më parë mua në këtë gjendje, dhe ai u lut: "O Allah, Qatada më mbrojti me fytyrën e tij, Qatada e mbrojti fytyrën e tij përmes fytyrës së tij, fytyrën e të dërguarit të tij. Prandaj bëje këtë sy të plagosur më të mpret se sa syri tjetër, edhe më të bukur se sa syri tjetër." Edhe pikërisht kështu ndodhi. Pra, në këtë ngjarje që ai rëfen nuk përmendet në një pretekst i gruas apo i dashurisë për gruan e tjera. Historianët ndoshta e kanë shtuar ose nuk e di se nga e kanë sjell atë episod në këtë ngjarje. Sidoqoftë, gjatë luftës ai u plagos në sy dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam përsëri e rivendosi syrin e tij dhe ai u shërua. Dhe jo vetëm që i erdhi pamja, por edhe syri u bë i shëndosh. Për këtë arsye Hazrat Qatada shquhe në historinë islame me emrin Dhul Ain, domethënë njeriu i syve. Hazrat Qatada mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë Khandekun edhe të tjera. Në çlimin e Mekës, Qatada kishte në dorë flamurin e fisit Banu Zafar. Ai ndroi jetë në moshën 65 vjeçare në vitin 23 pas hijretit. Hazrat Omeri udhëhoqi namazin e tij të xhenazës. Në varrin e tij zbritën vllai i tij nga nëna Abu Said Khudri, Muhammad bin Muslima dhe Haris bin Khazama, dhe sipas një rrëfimi edhe Hazrat Omeri zbriti në varrin e tij për ta varrosur atë. Një nip i Hazrat Qatadas ishte Asim bin Umar, i cili ishte njohës i mirë i dijes së familjeve, pra ilmul ansab. Dhe historiani i njohur Allama ibn Ishaqu mori shumë rrëfime pikërisht prej këtij. Sipas një rrëfimi thuhet se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka pasur një hark shigjetash që quante Qutun, edhe ai ishte përgatitur nga një pemë që quhet Naba. Ishte pikërisht ai hark që u thye nga Hazrat Qatada duke përdorur në mënyrë të vazhdueshme në betejën e Uhudit. Hazrat Qatada bin Nu'mani radhiyallahu anhu thotë se nga Ansarët ishte një fis që quhe Banu Ubayrak. Ndër ata ishin 3 vëllezër, Bishr, Bushair dhe Mubashir. Bushairi ishte munafik, pra hipokrit, thurte vargje dhe përmes tyre diskreditonte sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra në dukje ishte musliman, por bënte veprime të tilla dhe më pas ato vargje janë ngjiste dikujt tjetër, duke thënë se filani ka thënë kështu dhe filani ka thënë ashtu.
Kur sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam I dëgjonin këto vargje, ata thoshin se jo, këto vargje për Allahun, pra pasha Zotin, ka thënë pikrisht ai njeriu lig I Ibn Ubejrakut. Ata, pra këta të Ibn Ubejrak, edhe në kohën e jahilietit dhe pas islamit, kanë qenë të varfër, nuk kanë ndryshuar nuk punonin, pra nuk bënin ndonjë punë edhe për këtë arsye mbeteshin të varfër. Dhe thot në Medinë njerëzit ushqimi I njerëzve ishin hurmat dhe elbi, kur dikush bëhej pasur dhe ai priste ndonjë karvan që vinte nga Shami, pra nga Siria, dhe blinte miell të bardh, edhe pastaj gatuan të bukë, dhe nuk I jepte as fëmijëve të vet, sidomos pra po flitet për njerëzit e Banu Ubejrak. Rëfimtari, pra sahabi në fjalë, thotë që një ditë ndodhi që edhe xhaxhai im, Rifa bin Zaidi, bleu një thes miell të bardh nga një karvan I tillë që erdhi nga Siria. Edhe ai e magazinoi në magazinën e tij ku kishte lënë edhe armët. Ndodhi që natën dikush I vodhi edhe armët, edhe miellin dhe drithrat. Të nesërmën në mëngjes, xhaxhai im Rifau pra erdhi edhe më tha mua, o nipi im, mbrëm më kanë bërë shumë padrejtësi, na vodhen magazinën, na morën edhe drithrat edhe armët. Kemi hetuar në lagje, pyetëm njerëz të ndryshëm dhe na thanë se kanë parë njerëzit e Banu Ubejrakut që kishin ndez zjarrin dhe mendojmë se ata po festonin pikrisht për shkak të pasurisë që kishin marrë nga vjedhja. Kur ne pyesnim në lagje, Banu Ubejrak thanë, për Allahun vjedhsi juaj është Labid bin Sahli. Kurse Labidi ishte njëri prej muslimanëve të sinqert mes nesh. Kur Labidi e dëgjoi që Banu Ubejrak e akuzojnë për vjedhje, ai u zemërua, e ngrehu shpatën dhe tha, unë jam vjedhës? Për Allahun, kjo shpata ime tani do të qëndroje mes meje dhe jush, derisa ju ta gjeni vjedhësin. Njerëzit thanë, mos u shqetëso, mbaje shpatën brenda, nuk je ti vjedhës, ne e dim shumë mirë, por ne thjesht po bëjmë hetime. Kur hetuam, atëherë u bindëm që ishin pikrisht Banu Ubejrak ishin vjedhës. Xhaxhai më tha, o nip, pse nuk shkon tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ja tregon këtë ngjarje, dhe ndoshta pasuria ime më kthehet. Hazrat Qatada bin Numani thotë se shkova dhe tek I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe tha, o I dërguari I Allahut, dikush nga lagja jon bëri mizori edhe vodhi xhaxhait tim armët dhe drithrat. Ne nuk shqetësohemi nga drithrat letimari, por armët të na kthej. Pra Hazrat Qatada bin Numani ju ankua profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, unë do të këshillohem dhe pastaj do të jap ndonjë vendim. Kur Banu Ubejraku morën vesh këtë, ata shkuan tek njëri prej prisve të tyre që quhet Usair bin Urva, dhe ata mblodhen edhe disa njerëz të lagjes që filluan të ndanin të njëjtin mendim me ta, edhe ata gjithë shkuan tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe thanë, o I dërguari I Allahut, Qatada bin Numani dhe xhaxhai I tij të dy akuzojnë një familje prej nesh e cila është muslimane dhe e sinqert dhe nuk kanë asnjë dëshmi për këtë vjedhje që ata po akuzojnë. Qatada thotë se pas kësaj edhe unë shkova tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe profeti sallallahu alaihi wasallam më tha, përse po akuzoni një familje muslimane që për të cilën thonë se është e ndershme
edhe ju nuk keni asnjë dëshmi kundër tyre. Katada thot se unë u ktheva nga profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ai ishte njëri shumë i sinqert. Pra Huzuri thot që Katada ishte njëri shumë i sinqert dhe tha unë do doja sikur të mos e kisha çuar këtë çështje te profeti sallallahu alaihi wasallam, edhe sikur të pësoja në një humbje të madhe financiare. Më erdhi shumë keq që e lëndova profetin sallallahu alaihi wasallam përmes kësaj ankese. Dhe pra ai thotë që edhe sikur të humbisja pasurinë, nuk do të shqetësohesha kaq shumë saqë u shqetësova që e shqetësova profetin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj një ditë erdhi Xhexhai, më tha: "O nip, çfarë ke bërë në për këtë ngjarje?" Unë ja tregova atë që më ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Atëherë dhe ai tha: "S'kemi ç'a të bëjmë përveç se të durojmë dhe të kërkojmë ndihmë Allahut të Madhërisëm." Nuk ishin kaluar shumë ditë që zbritën këto ajete të Kuranit. Profeti sallallahu alaihi wasallam: "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allahu wa la takun lil-kha'imina khasima." Pra, do thot, padyshim ne të kemi zbritur librin me vërtetësi që të gjykosh njerëzit ashtu siç të ka mësuar Allahu dhe për të pabesët mos debato. Pra këtu të pabesët, rëfimtari thosë se ishin pikrisht Abu Ubejrak, pra Benu Ubejrak, dhe më pas ajetet vijojnë: "Wastaghfirillah, inna Allaha kana ghafurur rahima." Kërkoj falje Allahut, sigurisht Allahu është shumë falës dhe shumë mëshirbërës. Dhe më pas vijojnë ajete: "Wala tujadil 'anil ladhina yakhtanuna anfusahum. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Yastakhfuna min an-nasi wa la yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati ad-dunya faman yujadilu Allaha anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alayhim wakila." ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Përkthimi I këtyre ajeteve është: mos debato për ata që janë besprerë me veten e tyre. Padyshim Allahu nuk e do mëkatarin e pabes. Ata fshihen nga njerëzit, por nuk fshihen dot nga Allahu. Ai është me ta kur kalojnë natën duke thënë fjalët që ai nuk I pëlqen. Allahu I ka vënë rreth punës që bëjnë ata. Ja, jeni ju që debatoni për ta në jetën e kësaj bote. E kush do të debatojë për ta me Allahun ditën e Kiametit? Ose kush do të jetë mbrojtësi I tyre? Kushdo që bën vepër të keqe ose shkel veten e tij, më pas I kërkon falje Allahut, do ta gjejë Allahun shumë falës, shumë mëshirbërës. Dhe Allahu I Madhërisëm vazhdon në këtë sure në ajetet vijuse: "Wa man yaksib ithman fa inma yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaksib khatiyatan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina." Do të thot, kushdo që bën mëkat e bën kundër vetes së tij, Allahu është I gjithdijshëm, I urtë. E kushdo që bën gabim ose mëkat, pastaj atë ja vesh një të pafajshmi, mori mbi vete një shpifje dhe mëkat të hapur.
dhe edhe këto rrëfimtari thot se edhe këto ajete i referojnë Banu Ubejrekut që thoshin se vjesi është lebidi edhe ajetet vjojnë walaula fadlullahi alejka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatum minhum an yuzilluka وما يذلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Dhe përkthimi i këtyre ajeteve është sikur të mos kishe bekimin e Allahut mbi vete dhe mëshirën e tij, një grup prej tyre kishte vendosur që domosdo të devionte, por ata nuk devijojnë tjetër kënd përveç vetvetes. Ata gjithsesi nuk mund të dëmtojnë as pak. Allahu të ka zbritur librin dhe urtësinë dhe të ka mësuar atë që nuk e dije. Bekimi i Allahut mbi ty është i madh. Nuk ka mirësi në shumicën e pëshpëritjeve të tyre me përjashtim të atij që urdhëron për lëmoshën ose për të drejtën ose për pajtimin midis njerëzve. Atij që e bën këtë duke dashur pëlqimin e Allahut, ne me siguri do t'i japim shpërblim madhor. Realisht këto ajete kanë edhe kuptime shumë të thella, por prapse edhe në lidhje me këtë ngjarje thuhet se personat që ishin përfshirë në këtë ngjarje e kuptuan se Zoti i Madhrishëm u zbuloi dhe i tregoi të padukshmën profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ndikimi erdhi efekti i këtyre ajeteve ishte që Banu Ubejrek për të cilët dyshohej se ata kishin bërë vjedhje erdhen te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkuan falje duke pranuar fajin edhe armët ja kthyen profetit sallallahu alaihi wasallam dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ato armë ja dha pronarit pra Xhexhait Katadës. Edhe Hazrat Katada thotë se Xhexhai im ishte i moshuar edhe që para se të pranonte Islamin kishte shikimin të dobët edhe unë mendoja se edhe besimin e kishte të dobët. Por kur i mora armët dhe erdha tek Xhexhai pra për të cilin mendoja se ishte bërë besimtar, por akoma nuk ishte i fort në besim, edhe kur ja ktheva duke thënë se kështu ndodhi dhe atëherë më tha o nipi im këto armë unë po i dhuroj në rrugën e Allahut. Atëherë kuptova që ai ishte i fort në besim edhe Islami i tij ishte i fuqishëm edhe unë kot e dyshoja. Kur zbritën ajetet e mësipërme të Kuranit, atëherë njëri prej atyre tre vëllezërve që quhej Busheir, për të cilin thamë se ishte hipokrit, u bashkua me idhujtarët, edhe shkoi dhe qëndroi në shtëpinë e Salafa bint Sadit, pra ishte një grua. Atëherë Allahu i Madhrishëm zbriti këtë ajet profetit sallallahu alaihi wasallam: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Domethënë ai që kundërshton të dërguarin pasi që i është bërë i qartë udhëzimi dhe ndjek një rrugë ndryshe nga rruga e besimtarve, ne e kthejmë atë atje ku ai është kthyer dhe e shpijem në xhehenem. Sa vend kthimi keq është ai. Sigurisht Allahu nuk fal që të barazosh diçka me të dhe fal çdo gjë tjetër përveç kësaj, për atë që do ai. Ai që barazon diçka me Allahun ka humbur në devijim të thellë.
kur Salafa, pra ajo grua në shtëpinë së cilës po qëndronte ky atëherë Hazrat Hasan bin Thabit I thuri disa vargje duke diskredituar Salafan, duke I dëgjuar Salafa këto vargje, I mori plaçkat e Bushairit edhe I ngriti vet në kokën e saj edhe I përzuri edhe më pas I tha edhe Bushairit ti më pas ke sjell dhuratën e vargjeve të Hasan bin Thabitit, nuk kam asnjë dobi prej teje, prandaj nuk më duhesh këtu, dil për jashtë. Pra kjo ishte pasojë e këtij hipokriti ose tashmë idhujtari. Hazrat Abu Said Khudri radiallahu anhu rëfen se Hazrat Qatada bin Nu'mani një natë tërë natën lexoi surën Al-Ikhlas, kur profetit sallallahu alaihi wasallam ju përmend kjo ngjarje, ai tha: për atë Zot në dorën e të cilit është jeta ime, surja Ikhlas është gjysma ose 1/3 e Kuranit. Edhe kjo është e vërtetë sepse Kurani I gjithi flet për njësinë e Zotit Madhrishëm. Edhe pikërisht ky është edhe thelbi I Kuranit. Abu Salama rëfen se Hazrat Abu Huraira radiallahu anhu na tregonte një hadith të profetit sallallahu alaihi wasallam se ai tha se ditën e Gjumas ka një çast në qoftë se një musliman e gjen atë duke falur namazin edhe I kërkon Allahut mirësi, Allahu patjetër ja dhuron atë. Hazrat Abu Huraira tregonte me gishtat e tij dhe thoshte se kaq I vogël është ai çast, kaq I shkurtër është ai. Kur ndroi jetë Hazrat Abu Huraira, thot rëfimtari, thash me vete, në qoftë se do të shkojë tek Abu Said Khudri, do ta pyes patjetër për këtë çast. Ndoshta ai din se në çfarë ore vjen ai çast. Kështu që një ditë shkova tek ai, ndërkohë e gjeta duke rregulluar disa shkopinj, pyeta: "O Abu Said, çfarë janë këta shkopinj që I rregullon?" "Zoti na I ka bekuar shumë këta shkopinj", mu përgjigj ai. Dhe tha se I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam I pëlqente shumë edhe I përdorte. Ne I sillim edhe ai I përdorte për të ecur. Dhe ndodhi një ditë që profeti sallallahu alaihi wasallam ishte në xhami dhe pa në drejtim të kibles pështymen e dikujt, pra dikush kishte bërë pështym edhe ishte ngelur aty. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam duke pastruar pështymen pikërisht nga njëri nga këta shkopinj, tha se në qoftë se dikush dëshiron të pështy, le ta pështy djathtas ose majtas, jo përpara, sepse përpara e ka Zotin e vet. Pra, derisa ka ardhur njeriu për ta falur namazin, përpara është Zoti dhe në atë kohë ende nuk kishin ardhur gjitha porosit dhe arabët nuk dinin akoma kulturën e duhur, nuk e kishin akoma kulturën e duhur, edhe xhamit ishin nuk ishin dysheme dhe njerëzit edhe vepronin në këtë mënyrë. Po më vonë në Buhari përmendet ky rrëfim që kur profeti sallallahu alajhi wasallam I edukoi, tha që mos pështyni në xhami, përdorni rrobat tuaja për ta pastruar. Tani kemi edhe fasoleta dhe tani në radh parë xhamit janë të mbuluar edhe me xhamit kanë edhe tapeta dhe një gjë e tillë tashmë nuk është e nevojshme fare. Por në atë kohë kështu ishte situata dhe profeti sallallahu alajhi wasallam për këtë arsye tregoi që të pështyunin jashtë ose në dhe edhe pastaj të mbulonin me ndonjë mbulesë. Sidoqoftë, ngjarja ishte kështu dhe rrëfimtari vijon se
të njëjtën natë ra shumë shi edhe filloi të bubullinte, vetëtinte. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kur doli për namazin e yatsis papritmas vetëtiu, edhe profeti pa Hazrat Qatada bin Numanin edhe pyeti çfarë po bën ti gjatë natës këtu. O i dërguari i Allahut, i tha Qatada që unë dija se sot është natë e vështirë edhe dija që shumë pak njerëz do të vinin, prandaj unë nxitova për të ardhur në namazin e yatsis. Profeti tha, kur ta kesh mbaruar namazin, prit derisa të kaloje pranë teje. Kështu që ai po priste profetin, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam i dha Qatadas një shkop dhe tha, mbaje këtë shkop, ky do të ndriçojë, pra do të jap dritë 10 hapa përpara, 10 hapa mbrapa, dhe kur do të hysh në shtëpi dhe në qoftë se gjen hijen e dikujt, pa folur godite atë hije me këtë shkopin, me këtë shkop, sepse ajo hije do të jetë e djallit. Dhe Abu Qatada kështu veproi. Dhe Abu Said vion që pikrisht për këtë arsye unë i mbaja këtë shkopin dhe i përdornim sepse na sillnin shumë dobi dhe shumë bereqet edhe bekime. Prandaj po i mbaj këta shkopin tha. Pastaj rafimtari vion pra Abu Salama, o Abu Said, Abu Huraira na tregoi për një qast i cili bie në ditën e xumas, në të cilin adhuruesi i Zotit në qoftë se pyet diçka Zoti ja plotson. Pra gjatë kësaj ngjarje ishte ajo një parantezë rreth shkopive, dhe pasi përfundoi ajo, kthehemi tek ngjarja kryesore. Kështu që Abu Saidi ju përgjigj, po është vërtet që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka thënë kështu, edhe unë e madje e kam pyetur edhe profetin se cili është ai çast që ai të më tregonte. Mirë, po ai më tha se Zoti më bëri të harroja. Pra përpara Zoti më ka treguar, më pas unë e kam harruar njësoj siç e kam harruar edhe natën e Kadrit. Abu Salama thot që më pas dola dhe shkova tek Hazrat Abdullah bin Salami. Në lidhje me rëfimin rreth çastit që vjen në ditën e xumas për pranimin e lutjes, ka 3 rëfime të ndryshme, pra janë rëfime të ndryshme që tregojnë 3 orare të ndryshme. Një rëfim tregon që ai vjen gjatë faljes së xumas. Rëfimi i dytë thotë se vjen në fund të pjesën e fundit të ditës. Dhe rëfimi tjetër thotë që vjen pas namazit të ikindis. Ato rëfime do t'i tregoj këtu. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu tregon se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përmendi madhështinë e ditës së xumas dhe tha se vjen një çast në këtë ditë, në qoftë se muslimani e gjen atë çast duke falur namazin, edhe çfarëdo që ta pyes Allahun, ai patjetër do t'ja plotësojë, do t'ja jap. Edhe ai me dorën e tij tregoi se ai çast është kaq i shkurtër. Më pas në Sahih Muslim përmendet rëfimi i Abu Barda bin Abu Musa Ashari, i cili thot se Hazrat Abdullah bin Umeri më pyeti, a ke dëgjuar babain tënd që profeti sallallahu alaihi wasallam tregonte për çastin e xumas? Po, thash, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam tha se ai çast vjen që kur imami ulet në xhami derisa ta mbarojë namazin. Një tjetër rëfim tregon që Hazrat Abdullah bin Salami pra tregon se një ditë kur profeti sallallahu alaihi wasallam ishte mesnesh, e pyeta, ne lexojmë në librin e Allahut për ditën e xumas, edhe lexojmë për një çast të bekuar kur besimtarit i pranohet lutja patjetër. Hazrat Abdullah thot se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më tregoi me shenjë se ai është një çast shumë i shkurtër. I thash po i dërguari Allahut, edhe më pas e pyeta se cili është ai çast.
ai më tha, ai qast është njëri prej qasteve të fundit të ditës, pra kur dita është duke perënduar. Pyeta, a nuk është qasti i namazit? Ai tha, pse jo? Besimtari kur e mbaron namazin edhe ulet duke pritur përsëri namazin, ai është në namaz, pra ai gjendet në namaz, pra edhe pas namazit kur ai përkujton Allahun, edhe kjo gjendje është gjendje e namazit, edhe gjatë kësaj gjendje njeriu duhet të bëjë lutje Zotit. Një tjetër rëfim nga Hazrat Abu Huraira thot se i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se ditën e xumas vjen një qast të cilin nëse një besimtar e gjen dhe i kërkon Zotit ndonjë gjë, Zoti patjetër ja jep. Edhe ai qast vjen pas namazit të ikindis. Pra edhe këtu përmendet edhe dita e xumas, por përmendet koha pas namazit, pas ikindis. Një tjetër rëfim tregon që Abu Salama thot se pyeta profetin për këtë qast dhe ai tha akhiru saati nahar, do të thënë ai qast vjen në qastet e fundit të ditës. Në lidhje me këtë hadith, Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar e shpjegon në tefsirin e tij duke thënë se Xumaja dhe Ramazani kanë një ngjashmëri me njëra tjetrën, edhe ajo është që edhe Xumaja është siguron momentin e pranimit të lutjes, gjithashtu edhe Ramazani. Për Xuman i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam thot se ai që vjen në namaz në xhami edhe qëndron i heshtur duke përkujtuar Allahun pret imamin, më pas e ndjek hutben e imamit me vëmendje, më pas e fal edhe namazin me përkushtim, Zoti për të përgatit bekimet e veçanta dhe më pas ditën e xumas vjen një qast i cili ja siguron pranimin e lutjes. Dhe ai sjell pikërisht pastaj hadithin e Hazrat Abu Hurairas, i cili thot se i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam duke përmendur ditën e xumas tha se në këtë ka një qast në të cilin nëse besimtari e gjen duke falur namazin, çfarëdo që ti kërkoj Zotit, Zoti ja plotson. Edhe me dorën e tij ai tregoi se ai qast është kaq i shkurtër. Ky është ai hadithi Buhari që përmenda pak më parë nga Abu Huraira radhiyallahu anha. Ai thot, Kalifi i dytë thot, pra sipas ligjeve që ka caktuar Zoti, duhet të komentojmë këtu që Zoti ja pranon lutjen vetëm ato të cilat janë përputhen edhe me ligjet e Zotit, me praktikën e Allahut Madhrishëm, pra vetëm lutjet për gjërat e lejuara dhe jo çfarëdo lloj lutje që mund t'i kërkojë njeriu. Padyshim, ky është një bekim shumë i madh, pra ky çast, por nga ana tjetër është edhe i vështirë. Koha e xumas fillon nga ezani i dytë ose pak më përpara, dhe mbaron vazhdon në hutbe edhe pastaj mbaron derisa të kthe selamin imami. Në qoftë se hutbja do të jetë e shkurtër, e gjithë kjo kohë mund të jetë gjysmë ore, por në qoftë se zgjatet mund të jetë edhe 1 orë ose 1 orë gjysmë. Edhe gjatë gjithë kësaj kohe vjen një qast në të cilin besimtari në qoftë se i kërkon diçka Zotit, ai ja plotson. Pra në gjithë këto 90 minuta njeriu nuk e din se është minuti i parë ai që ja siguron këtë mundësi apo minuti i dytë apo ndonjë minutë tjetër gjatë 90 minutave, por mund të jetë cili do minutë. Prandaj ai atë duhet ta kërkojë vetë gjatë gjithë 90 minutave të xumas. Dhe vetëm ai mund ta gjejë atë i cili gjatë gjithë 90 minutave qëndron i përkushtuar duke u lutur Zotit, edhe kjo nuk është një punë e thjeshtë, edhe nuk mund ta bëj kushdo. Hazrat Kalifi i dytë vjen, disa njerëz edhe për 5 minuta nuk mund të qëndrojnë pra me vëmendje. Unë po vija për namazin, kam parë disa njerëz që shikonin duke falur namazin, duke falur sunetet, shikonin djathtas e majtas, edhe nga njëherë njerëzit shohin poshtë, pra në tokë, nga njëherë shikojnë në qiell, pra sipër, dhe në qoftë se ato sunete që na marrin vetëm 5 minuta kohë ose 2-3 minuta kohë dhe ne nuk mund të arrijmë të përqendrohemi, atëherë
është shumë punë e vështirë të përqendrohesh gjatë 90 minutave, por pikërisht kjo duhet bërë. Jo çdo kush mund ta bëjë këtë gjë. Pra Hazrat Kalifi i dytë na tregon që duhet të përkushtojmë kohën tonë gjatë faljes së xumas për ta kërkuar pikërisht çastin e pranimit të lutjes dhe le të mos mendoj askush që është një çast që vjen kur të duam ne, por e ka caktuar vetë Zoti i Madhërisëm. Prandaj për këtë duhet të përpiqemi edhe duhet të përgatitemi dhe duhet të presim atë çast gjatë gjithë periudhës, gjatë gjithë kohës gjatjes së xumas, siç e shpjegoi Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut e Premtuar alayhi salatu wasalam, në mënyrë që të përfitojmë nga bekimet e mëdha të ditës së xumas. Sahabi i dytë që do të përmend sot është Hazrat Abdullah bin Mazuni. Hazrat Abdullah bin Mazuni vinte nga fisi Banu Jamaa i Qurayshve. Nana e tij ishte Suhejla binti Ambath. Hazrat Usman bin Mazuni, Hazrat Qudama bin Mazuni dhe Hazrat Saib bin Mazuni ishin vëllezër të këtij sahabi. Edhe të gjithë këta ishin daje të Hazrat Abdullah bin Umerit, sepse Hazrat pikërisht motra e tyre ishte bashortja e Hazrat Umerit radhiyallahu anhu. Yazid bin Rumani tregon që Hazrat Abdullah bin Mazuni edhe vëllezërit e tij pranuan Islamin përpara se profeti sallallahu alaihi wasallam të hynte në Darul Arqam dhe të përhapte Islamin prej atje. Hazrat Abdullah bin Mazuni bashkë me tre vëllezërit e tjerë, pra Hazrat Qudama bin Mazuni, Hazrat Usman bin Mazuni dhe Saib bin Mazuni, bashkërisht mërguan drejt Abisinis dhe aty kur morën vesh se Qurayshët e pranuan Islamin, pra u përhap një lajm i rrem, ata u kthyen. Edhe më përpara ju kam treguar këtë ngjarje që muslimanët kur hasnin vështirësi të skajshme nga Qurayshët, atëherë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u tha të mërgonin drejt Abisinis, sepse Abisinia kishte një mbret të drejtë dhe i trajtonte njerëzit me drejtësi dhe mirësi. Në atë kohë Abisinia ishte kishte një mbret i fuqishëm i krishter i që quhej Najashi. Sidoqoftë, duke dëgjuar porosinë e profetit sallallahu alaihi wasallam në Rajab të vitit 5 pas profetësisë, 11 burra dhe 4 gra mërguan drejt Abisinis. Dhe fatmirësisht kur ata mbritën tek një porti i Arabisë i quajtur Shuaiba, gjetën një anije e cila po shkonte, pra një anije tregtare që po shkonte pikërisht drejt Abisinis. Ata u hipën në anije dhe lehtësisht mbritën në destinacion ku do të jetonin në paqe dhe larg persekutimeve të Qurayshëve. Duke mbritur në Habsha, pra në Abisini, muslimanët gjetën qetësi dhe shpëtuan nga persekutimet e ashpra të Mekasve. Por siç disa historianë kanë përmendur, se edhe unë ju kam treguar që ata u kthyen kur e dëgjuan, kur e morën vesh lajmin se lajmin se Qurayshët e pranuan Islamin dhe tashmë Meka kishte paqe të plot. Shumica prej tyre pa e hetuar lajmin u kthyen dhe mirë po kur ju afruan Mekës e kuptuan që lajmi ishte i rrem dhe Qurayshët thjesht kishin bërë një sajes për t'i sjell, për t'i tërhequr mërgjimtarët, muhaxhirët. Por tani ishte kohë e vështirë sepse ishte rrugë e gjatë për t'u kthyer prapë. Për këtë arsye disa u kthyen edhe disa të tjerë kërkuan ndore në një prej prisve të Mekës. Por kjo ndore zakonisht nuk zgjate dhe për këtë arsye mizoritë e Mekasve filluan sërish dhe profeti sallallahu alaihi wasallam përsëri u tha muslimanëve që të mërgonin drejt Abisinis. Edhe atëherë
muslimanët fshehurazi filluan të mërgonin njëri pas tjetrit, dhe kjo quhet, siç ju thash edhe më përpara, mërgimi i dytë drejt Abisinisë, edhe kështu gjithsej 100 burra dhe 18 gra mërguan drejt Abisinisë në mërgimin e dytë të drejt këtij destinacioni. Sidoqoftë, për sahabin në fjalë, pra për Hazrat Abdullah bin Mazunin, nuk përmendet që nëse ai të ketë mërguar për herë të dytë drejt Abisinisë apo jo. Po, ai si të gjithë muslimanët e tjerë mërgoi drejt Medinës. Kur ai mbriti në Medinë, pra nga Mekka në Medinë, atëherë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazëri mes atij dhe mes Sahal bin Ubaidullah Ansariut. Dhe sipas një rrëfimi tjetër, kjo vllazëri ishte mes atij dhe mes Hazrat Utba bin Amirit. Hazrat Abdullah bin Mazuni bashkë me 3 vëllezërit e tij, pra me Hazrat Usman bin Mazunin, me Hazrat Qudama bin Mazunin dhe me Saib bin Mazunin, morën pjesë në betejën e Bedrit bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Përveç kësaj beteje, Hazrat Abdullah bin Mazuni mori pjesë edhe në betejat e tjera, pra në Uhud dhe në Khandek bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abdullah bin Mazuni ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Hazrat Osmanit në vitin 30 pas hijretit, në moshën 60 vjeçare. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet vazhdimisht këtyre sahabëve. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.